Kan kaluar më shumë se 5 vjet. Premtimet e shumta u dhan po rruga e cila të çon në qendrën rekreative Krushin të Kërçovës vazhdon të mbetet në gjendjen e njëjtë, që kur kanë filluar punimet e autostradës Kërçov ohër në këtë anë. E kjo rrugë e shkatruar që e shihni në pamje është rruga e cila të çon drejt Krushinës. Kjo rrugë është shkatruar që kur ka filluar të ndërtohet autostrada. Sidomos në 5 vitet e fundit kjo rrugë vazhdon të qëndrojë e tillë, biles vitin e fundit është gërryer edhe më shumë sepse këtu kalojnë edhe kamionat të cilët ndërtojnë autostradën. Për kërçovarët ky vend dikur ka qenë shumë i dëshiruar, ndërsa tani është më i padëshiruar për shkak se për të ipur deri lart duhet të thithish pluhur dhe të kalosh në një rrugë tërësisht të shkatruar. Kur fillimisht televizioni 21 raportoi për gjendjen e kësaj rruge, na than se kanë problem me inspektoratin e pyjeve dhe prerjen e druve. Për një kohë të gjatë, të njëjtin problem e cekën edhe nga ndërmarrja publike rrugët shtetërore, duke thënë të njëjtën gjë. Pas një kohë kur punimet nuk po zhvilloheshin në teren për rikonstruimin e rrugës, i than televizionit 21 se së shpeti do të fillojnë me riparimin. Sot nga kompania Granit e cila po zhvillon punimet në këtë pjesë të autostradës, thon se me rrugën në fjalë kanë pasur shumë probleme. Fillimisht me ndërmarrjen pyjet e maçonisë, e tani me një person fizik që posedon tokë në këtë pjesë të vendit. Jemi duke bërë gjithçka që ta rregullojmë rrugën deri tek kisha lart dhe deri në fshatin Knezhin, por kemi hasur nga problemi në problem. Nuk është vetëm një problem. Rruga është e ngushtë, mezi po kalojmë me kamion, por sapo të kryhet eksplorimi dhe të zgjidhen disa probleme që janë shfaqur me një tokë private, rrugën do ta rregullojmë tërësisht. Ndërtimi i autostradës Kërçov-Ohër duhet të përfundojë së shpeti, në fund të këtij viti, nëse respektohen të gjitha afatet kohore dhe ligjore. Me përfundimin e kësaj autostrade, pritet që të rregullohen edhe rrugët dhe rrugicat të cilat janë shfrytzuar nga kompanitë që kanë zhvilluar punimet në autostradë.